آله وصحبه والتابعيه أجمعين ومن اتبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا ندعوك كما أمرتنا فاستجب اللهم كما وعدتنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى وقوله الحق بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. صدق الله العظيم. لذت داشر حمدي ذا فالندريمي لوتيت ذا أدريمي إتاكو أنتو بيتمت زهد باشر. Pra hamdin, falenderimin, adhurimin, shikirin, javdim, vetëm Allahu du gjela. I cili, kur ka desht ajt nga ka kriju, si që ka desht ajt nga ka formu, riskun dhe e gjeli nga ka caktu, me shumë të mira nga ka begatu. Por me mire të gjitha tyre që Allahu nga ka dhuru, është aje që në Islam nga ka uzu. Dërsa salavatet, selamet, për shëndetjet tonë të përzemërte, i ja kushtojmë edukatorit tonë supremë, pra Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Përshëndesim familjen e tij të sinqert, shokët e tij besnik, paqja dhe mëshira Allahu qof mbi të gjithë ata, të cilët pasojnë rrugën e pejgamberit deri në ditën e Kiamet. Njashtu ju përshëndesim edhe juve me përshëndetjen islam, me përshëndetjen e banorëve të xhennet. Përshëndetja jonë është paqë, selam. Pra assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lezër të dashur, ja kështu pra dal nga dal, Ramazoni për shko. Allahu na i pranoft amelet tonë, i badetet tonë, ja. Kështu si kur shkon Ramazoni, shkon edhe jeta. Andaj, besimtari e ka për qëllim jetën e amshush. Kemi thonë shumë het, jeta e kësaj bote është e bafqe në të cilën mbjellën për të korë atje. Dhe kjo që jemi tash, ne është faza e dytë. Nga se njeriu i ka 4 fazat jetës. Faza e parë, apo vendi i parë, ka qenë mitra e nanës, prej ande ka kemi ardhë. Pastaj, faza e dytë është kjo, në si përfaqen e tokës, kurse e treta është nëmbrendi në tokës, jeta e varezave, por quhet edhe jeta e berzahut, dhe faza e katërt është jeta amshushme, atje jënë në dy pjesë, atje jënë dy vende, xheneti dhe xhehenemi. Allahu na bëf banor të xhenetit, ja. Andaj ja vlen t'i themi disa fjalë në lidhje me përfundimin e kësaj bote, tonës, me përfundimin e jetës tonë në këtë botë. Nga se ne të gjithë jemi potencial për të kalu në botën tjetër në çdo moment. Në çdo moment jemi potencial, i thonë, të gatshëm, që nuk dihet se kur na vjen melekul mauti, po inshallah nuk na befason. Çka do të thonë nuk na befason? Ata që e din dhe e pritin dhe e kujtojnë dhe punojnë për to, nuk habiten, vjen dhe kjo, u kri. Ata që harrojnë, ata që ditën. Andaj, poeti arab ka thonë, ja men bi dunjahu shtegat. O ti që me dynjon i angazhu, u agarret ketulul amel, dhe të kam bashtru ti shpresa e gjatë. Ka vak, ka ko, el motu të eti i bagteten, u el kabru sundukul amel. Mos harro dhe mos u mbashtro, se vdekja vin pa pritmas, kurse varri është e kaca arka e ameleve tonë. Çdo kush mundohet të mbushën një arkë me diçka, kurse arka jonë që duhet të mbushet me veprat të mira, atje i grumbullon, i merë me vete. Ato që i merë me vete, jonë tonë, ato që i lënë mbas, jonë të uja. Subhanallah. Andaj, varri, çdo dit i thot njeriut, o ti njeri, që hecen me qalam dhe krye lartësi mbi mu, a ke harru se nesër dhe jesh në mbrendin time, mos u habit. Çdo ditë që vjen që agon drita, thret, jap në Adem,
o biri Ademit, o njeri, ene jo mund gjedit, unë jam një ditë e re, ala amelike shehit, kam një detyrë, për vepra tua jom dëshmitar, pra dita, nata, ora, sekundi, minuti, kreqëm dëshmitar, gjëti sekundi, gjëti minuti, gjëtë kësaj ore, qka bom neve? Një orë në gjami, e kemi falë namazin, Allahun e pranoft, pas të ulim, në dëgjëm një fjalë të Allahun të pejgamberit, Allahun e shpërblev të gjithë, inshallah, e pas taj, kjo orë ku shkoj? Kjo shkoj në gjami, oh, kjo është mirë, po sa e sa nuk janë në gjami, po janë në vendit, Zotin në rrujt. Koha shkon, hece, dita dhe nata dëshmon, ku e kemi hargju, këtë dit, ku e kemi hargju, këtë natë. Ala ameli ke shahid, pastaj, wa ene dhehibun la e ud, veç edhe një gjota dishë, se unë shkoj edhe mo nuk vim. Shkoj edhe mo nuk kve. Për shembl të vjen një misafir, ti mundosht ti të ndërojsh, ti bësh segi, po ke pas angazhime, s'ke mujtë mirë, po që ka thua, haj se inshallah vjen për sëri. Por ndë një misafir që larkë është, s'ka qenë sa vite, dhe ka artë për hertë parë, ndështë është edhe e fundit, ti mundosh ati ti bësh pak ndërë ma shumë. Po kjo dita jo në vlezër të dashur, që kjo dita e sodit, që ka bon kjo? Kjo dëshmon për veprat tona, dhe shkon dhe mon nuk vjen. Gëse njeriu, ne i kemi tre dit, i kemi, njona ka shku, njona së është e sigurët, po bojnë thuj, pse tre dit, e gjeshmja ka kalu. A mund të bëjmë diçka për djeshme? Ta këthejmë, gje ishte e gjumon, a? Sot e shtu. Ta këthejmë gjumon, atë gjumon që ka kalur nuk e këthejmë, do vitë gjumon e tjetër, por ajo nuk vjenë ma. Nesrja, është e djelë, a është e garantume për neve nesre? Nuk është e garantume. Po cila është që kjo e sotja? Sot shfridzohe se nesër nuk dihet. Të mos e lom punën e hajrit, punën e mirë për nesër, si ai rahmetliu të themi, kur e ka nxerë para hoxhës që a falë gjenazën, o gjemata e dini kushaki, jo se din, e unë e di, kushaki, kjo është një njeri që e kishbo një jetë që nesër t'ja nisjet falit. Gjek ishte thonë nesër, dhe ja nisi mo të falit. Nesërët, ja falën gjenazën, e jo ajtë falit, ajtë mo nuk u falë, që e kishlon për nesër. Prandaj, salli kable e një salla alejke, falu, falu, para se të vinë dita të ta falin gjenazë, falu. Pra kjo është ajo dita, gjdo ditë, thret, o njeri, unë jam një ditë e reje, për punë tua jam dëshmitar, unë e shkoj dhe mo, nuk vi, usas. Andaj, Allahu Dhul Gjelal me Kur'an thot, felau la idha belegatil hulku, ah, si kur ta mendoj njerëzit atë momentin kur do të arrije shpirti deri në fit. Me laqe të vlezët të dashur dhe melekul mauti ka edhe me laqe tjera që bashkëpunojnë dhe janë zeri njeriut shpirtin prej në fund gishtave të këmbës, damar për damari në zerin edhe kur vinë këtu në fund jalon melekul mautit, aje kryinë. Allahun aletësot. Në atë moment të vëzët të dashur, ndalën telefonatat. Në atë moment humbe lidjet. Në atë moment edhe familja së mund të të bëj. Kur gjë? Në atë moment edhe mjekët e dunjohës me i të bëhu. E keni po shumë herë mjekët të ne e bom tonën. Tashe të tje, Allahun a ka ndorë. Allahumma e letësoft. Këta fjallë nuk janë për të frigu ne, po janë për të pregadit, se jo të frigohme, të pregaditim, nga se muslimani nuk e ka frik vdekin, pse është pregadit, ai që është pregadit nuk e ka. Për shembull vjen dimni, shembull i thjesht, shumë larkë është prej kësaj, po vjen dimni, ai që është pregadit, ani në vinje, dimni dimën, mirë se vjenë. Po ajë që së shboha hazër, sa e ka frikë, dhe vjetë dimi, s'ka drumë, ose s'ka rrimë, ose s'ka atë, s'ka... Pra, në basë të pregaditjes, që ashtu e pretë, edhe vdekja, ajë që është pregadit, nuk e ka frikë, e pretë me bindje, se
kjo faze, kësaj dynjoje, duhet të kalon. Allahu dhul gjelar thët, kur dhët vitë në atë moment, wa entum hine idhin të ndhurun, ju e shikoni, po kur gjosë mund t'i banë, e shikoni. Qka mund të bëjmë? Vetëm dua, o Zot letësoja, o Zot me iman, është mirë t'ja kujtojmë shahadetin, është mirë t'i shërbenë, nëse ka nevoj me fresku, me dritu, kështë të punë, po, ama saj takon asaj, që atë mund t'a dalim, mund t'a prolongojmë pak, atje nuk kemi dorë. Këtë bindje të gjithë e kemi, elhamdulillah, por ne të mundohemi që t'jemi të gatshëm dhe të mos trishtohemi, se Allahu dhul gjelal në të regon, thot, inë ledhine kalu Rabbun Allah, ata që kanë thonë, Zoti jonë është Allah, thumë me stekamu dhe kanë qëndru, në sërati mustekim, istikam, kanë qëndru, qka me ato? Te të nezzelu alehimul melaike, në momentin e vdekjes, kur vinë melekul mauti, vinë edhe disa melek, qka i thonë, la të khaf, wa la të khzen, mos u frigoni, mos u trishtoni, melaket, i qonë Allahu dhul gjelal, thoni, mos u frigo, qfar mos u frigo? Mos u frigo nga dalje e shpirtit, se do të letësonë Allahu dhul gjelal, dhe mos u frigo nga ardhëmëria, se e ke pregadit vendin, e ke pregadit terenin, e ke qu namazin për para, e ke qu agjerimin, këti ke qu, kanë hecë ato. Pra, një grua në Egipt ka qenë, prej semsiles pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e ka patur emrin Nefise. Ajo e ka pregadit varin, e ka bo varin hazër, gjajisër, e ka pregadit varin, edhe ka shku të vari, ka lexu Kur'an. Dhe pran varit vetë, ku dhe hinja aty, Allahu alem, mund të edhe mos hinja aty, mund të ketë edhe, mund të ndroj, po ajo e ka bo gati, edhe ka ndodhë. Pran varit i ka lexu 40 hatme. 40 hatme. E jo masit vdeje se hoshnja 40 jasina. Pa ka lexu vetë, jo s'ka dita. Pa e ka falë namazin, po qka di bën jasina tu edhe subhanallah. Nëse ka bazë, ajtë vetën, i bën, ka dobi. Pa e s'ka zhiro logari hitë, ku di alëshësh? S'ka konto. Subhanallah. Andaj ka lexu 40 hatme. Edhe ka dash Zoti, ka ndru jetë atje dhe është voros të qaj varri që i ka lexu 40 hatme. E kundër ta, që njoni nuk ka lexu hatme. Kjo ka qenë, ka ndodhë në Beirut. Njoni, një artist, Terki Salat, e ka ndërtu varrin në bafqet vetë, në borë. E ka ndërtu varrin me lule, me mermera, me fotografia, me bazent, me saltanate, e ka bo vim. Varin me vetë, e ka bo hazë. Ama ati s'ka qua s'kuran, as i që kur gjo. Edhe një ditë për ditëve, pas i e ka bo komplet, një ditë për ditëve, hipën në helikopter veti treti. Aje edhe dy qerë, hipin në helikopter edhe dalën ndetë, a jetë shëtitën. Edhe bjenë helikopterë. Ata dy qiret i gjenë, ki nuk u gjetë, ndetë, shkojnë së gjetë, mbetë vorë i shprastë. Subhanallah. Allahu dhul gjelal është shumë i mëshirëshëm. Allahu është shumë i urtë. Allahu është shumë i dishëm. E ka bë këtë që t'i shpëtoj qiret. Se t'i shvorosaj ati në atë vartë, edhe shumë qirë dhe thëshin, po sa bukur e ka bo, kur t'alë shënë ati, ja kritë lule, a ma gjemë brenda këtë gjarpi, a gjemë brenda zjarë, është, a ma, e kini pati, njoni e gjithë të të vore, dikundi me gitare, fotografinë, atë, subhanallah. Pra, Allahu dhul gjelal e ka bë, ka derë, që ajtë të mos voroset ati, që tjirët më ndetë thonë, ta bëjë dhul, a e bona maj, qka e gjithë ato, hikë vlo, hikë kur të vdes, mame, mos hargjo, mos hargjo miliona të varri, a një sadakasja ka do në kërku. Andaj, pra dalimi është shumë i mafë. Ajo e ka pregadit varrin dhe i ka që për para 40 hatme. Ki e ka pregadit varrin, po Allahu ka desh që mos varroset ati. Ve ma te dri nefsun, ma dha teksi bugada, ve ma te dri nefsun bi eji erdin të mut. Allahu dhul gjelartët, nuk e din askush që ka dëbëjnese.
Na plan duhet bëjmë, projekt duhet bëjmë, çka do bëjmë nesër. Por në fund çka themi, insha Allah. A kjo e mbulon? Jo, tha hoxha, mos e bën për nesër. Jo, jo. Bëjmë për nesër planin, për mas nesër, për insha Allah jemi gjallë dhe bëjmë këtë aktivitet. Po, ama në fund vula është insha Allah. E ai që thot insha Allah, nëse kryhet, tamam, nuk u bë, s'ka dash Zoti. Andaj Allahu dhul jalal thot inna alladhina qalu rabbuna Allah. Ata që thënë Zoti jonë është Allah. Po jo vetëm Zoti jonë është Allah edhe hec, as namaz, as rajzumë, Zoti jonë, i besoj Allah, jo. Thumë me stekam, pas te kanë qenë të qëndrushëm, atyre në momentin e vdekjes u vinë me laqët. En la të khafu, mos u frigohni, wa la të hzenu, mos u dëshprohni, mos u frigohni për atë që jeni tuke shku, se e keni të garanti, inshallah, dhe mos u dëshprohni për atë që lini mrapa, inshallah, mos u dëshprohni. Për e vladin, për fëmijit, për ata se si ti kishelon në rrugt Allahut, mos u dëshpro. Prandaj puno, pregaditi, edukoj fëmijin, bëjnë gati që kur dalën për kësaj bote, ti lanë në rrugt Allahut, në sërati mustekim. Andaj, ja vlenë, vlezër të dashur, ti themi, këtë e kemi të qartë, gjdo kush për njëmë, e kemi të qartë, krejtë e dinë se, o një ditë dëvdise, po, një ditë do vdeset, po duhet të bëmi gati si do vdesim. Si do vdesim? Te mutune kema te ishu. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na ka tregu. Do të vdesni ashtu si keni jetu. Normal, Allahu nuk bën hile. Ke jetu me namaz, me ibadet, me fjalë të mira, me shahadet, me dhikr, me kuran, me ajrat, me sadaka. Ta mërmenje që ashtu të vdes. A i qëtëri ka jetu me Zotin Arujt, pa namaz, tërki salat, atë, që ashtu dhe vdesin? Allahu nuk i banë zullu maskut. Pra, ti dim disa regula, kur jemi prana ti që është i sëmur, prana ti që është drejtu, ne i themi, është mirë të bëjmë dhikër, të themi shahadetin, tja kujtojmë, lekinu më utakum, la ilaha illallah. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, kujtonja atyre që janë para vdekjes, kujtonja shahadetin. Thonje vetë shahadetin, la ilaha illallah, mandi është mirë, ti thosh, o vla, o bab, o ti, thuj bër shahadetin, thuj e me zonë, di që ti e thuj, po, thuj e dhikër, kemi qifta ndi, me di, dhe më thonë, të nëzitim, se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, kush ndron jetë me shahadet, aj ka hi në gjenet, aj, është kandidat potencial për gjenet. E kur dëhim, ajo është qëtër tëjnë. Dikush dëhinjet drejtë, dikush dëvanojt pake, dikush dëhinjet në pastrim kimike, ka pun, ama, ajo që ndron jetë, me iman, me shahadet, me bindje në Allahum dhe pejgamberit. Dhe në ditën e gjukimit, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, dhe halel gjenë. Pra ndë javë lejnë, ta tjap, kujtojmë shahadetin, të ndihmojmë qka kemi nevojë, edhe e mira është o vëllezër të dashur lënia e vasjetit, testament. Ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, të mos vdes dikush prej juve pa e patur testamentin ndërkryje, që ndërjastik. Kjo është mënyrë alegorike, ndërjastik që do të thotë ta kesh të shkruar. Kujt i kam marr borx, kujt i kam dhënë borx, kujt i kam dhënë hak, çka duhet bëhet me mua mbas vdekjes? O, mund të hi edhe kjo, kush të ma lajt gjenazen, kush të ma fali gjenazen, subhanallah, edhe këto gjera, ja u letëson atin e të gjallë, se mandi ato hutohen, edhe qka bëjnë, mandi, nuk dim neve, hoqë, heskën dhe, meru tash me to se ne moj kritëm, njërë këtu ke baba jonë, tash është jokti. Jo, baba jitë është edhe mas vdekit, nona jitë është edhe mas vdekit, subhanallah, pak të jemi të pregaditur, ha? E pastaj, medaljen e shpirtit përfundon. Medaljen e shpirtit me laqet çka bën? Me laqet o vëllezër të dashur që ja nxjerrin shpirtin, që do të na nxjerrin shpirtin nga trupi, ja dorëzojnë shpirtin që këtyn e dy me laqeve që kemi, njëna në kratë gjatë, njëna në kratë majtë. Kto që na shoqërojnë tan jetën, ja dorëzojnë këtij. Urdhnoni, ju keni bashkëtu me to, e keni shoqëru me to, ja keni shkru, ja keni registru fjalë të mira, të këndet, ti ja keni registru gabimet, edhe që urdhnoni. Çka bëjnë ato melaqe, këto dy melaqe? E parfimosin me parfim xhenet, shpirti, mas i ka dalë për tu. E parfimosin. E mbështjellin me një mindil të mëndafshit xhenetit.
Na kënde kemi trupin në njeriu, gjenazën, a? Çka bëjmë ne me gjenazën? E lajmë. Normal që duhet ta lajmë. Mundësisht ka raste donjëherë që mbetet pa lajmë. Pse mbetet, pse kanë na kanë mbet do vëllezër, do motra, i kemi vorros pa lajmë për shkak të asaj fitness që u bë, Zoti na rujte kur mos u përsërit. Kemi na ka ndodhur që kemi çu edhe pa lajmë. I vdekuri ose vdekura nuk ka kur far problemi pse ka shku pa lajmë. Detyra është e jonë, obligimi është i jonë, pastrimi i gjenazës është puna jonë. Në munges të kushteve, në munges të rethanave, atëherë dhe neve Zotin nuk në merën përgjërsi. O Zot nuk pa të mundësi, u kri. Por, me laqet, e qka bëjmë pas e lajmë edhe e mbështjelin me qefi, me patisë. Kjo është puna jonë. Trupi është në dorën tonë, detyra jonë. E shpirti, ne s'kemi kur gjonë. Shpirtin e kanë ndorë me laqet, e parfimosin me parfim gjenetin, e mbështjelin me mindil të mëndafshit gjenetit, edhe e marin e ngrenë lartë, e ngrenë lartë. Duke ungritur me shpirtin e ti lartë, që ta qënë a gjenartë, gjenetul me va, që ja të regojnë vendin ku e ka, duke ungritur lartë, shpirtat e pejgamberve, me laqet, qëfar ka në qiej, në hatin erën e parfimit gjenetit, aty vjen erën, erën e parfimit gjenetit, edhe pysën këto dy me laqet, qëka në kjo aromë, këto lejmërojnë, thonë këtu pari kalon, shpirti filanit, birit filanit, adi qëka thonë, për hajri koftë, me laqet, shpirtat e pejgamberve thonë, për hajri koftë, urime, se po ngritet larë, se ato qirët, palës qetër, Zotin arujt, ato i thellojmë në fund në pusë gjehnemi Zotin arujt. Andaj përshasim për shpirtin e mi, e ngrenë lartë, e qënë nja të regojnë ku dhe ta ketë vendin, ja të regojnë vendin, kur ta shef vendin, subhanallah, aqë bohet i lumëtur, aqë është i knaqër, a di qka ju thotë këti në melatje, që e bartin, ato e pysën, atë përqejti, subhanallah, kuj si përqenë gjenetit, thot po, elhamdulillah, shumë bukur, ama e kam një lutje, urnat, për Zotit mësë më linik, mësë më qoni prapë në dy njën, tash aj ka frik, se po e binë prapë në dy njën, a ne qajmë se ka dalë për dy njën, nërë pa të ndodhë njënë një vla në rëjit, ishte në moshën pak të re, e kishti gjendjen ekonomiket, mirë, mashallah, e kure zorën gjenazën nga shtëpia, njoni mu afru, tha hoqë, më dhejmet ki. Thë shpse, tha lihet be kjo shpi e bukur. A lihet kjo, lihet, lihet. Lihet, rahat dhe lihet, po, me qka e dendroje, me qka, qfar ka bon atje, atje ku atë shku, se kete kalon, kete talon të gjithë. A më ku atë shku, tha shë a e njefti këto? Tha po, a e din t'i shka thot feje? Tha ju se di, e pra, me pas mundësi ne, me unda, e me ndalë gjenazën, me i thonë, o vla, mos i e bre pishmonë pëse të qojmë të varët, a di shka thote? Thot, ik, mi, mos më vanoni. Pejgamberi sallallose më ka thonë, kur ndron jeti miri, thot, duke që ka varët, thot, agjiluni, agjiluni, më shpejtoni, bre, më shpejtoni, më shpejt. Nëse ka qenë Zotin arujt, ndryshe, thot, ahiruni, ahiruni, o, ma ka dalë, be, kumë qoni. Asit ka qeni mirë, pra ndaj thërshë, mësë u ba mërak, mësë të dhime të dyki, ja, elhamdulillah. Pra, e di shka thotaj, mësë më qoni përsëri në dynjo, me la që ti thojnë në dynjo, ma nuk të kthejnë, ma kryja, jo punë, a më edhe këtu nuk të lomë, se urdhni Allahut është të dbim, të ta tregojmë vendin kë e ke, e pas taj dhe të kthejmë përsëri, por jo në dynjo, në trup, po dhe të qëndronë shpirti pran trupit, e din kush e la, e din kush qëtë ujë, e din qka flasë. Kret është në vedije, por nuk është në trup. Është jashtë paralel me trupin. Subhanallah. Jo e dini atë rastin kur njona një gruë, andet duhet me folë fjalë të mira për njerin kur vdesë. Duhet me respektu të vdekurin. Duhet me respektu edhe të varët, nësë me shkelë mbi varë, me pas kujdesë, a më i vdekët. A anë i së është i vdekët, ke kujdesë. Andet ke kujdesë, mësë folë, mësë i ka ndru jetë.
Ande një grua, në Medinë kjo ka ndodhë, në kohën e imam Malikut, ajo gruja ka lëtë gjenazë, i thënë Mugasile. Në kas gra që lënë gjenazë, ka në kas burra që lënë gjenazë, po më e mira cila është, më e mira është që gjenazën të lënë antarët e familjes. O vdhezër të dashë, më e mira është të lënë antarët e familjes. Pse? Se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, Ljagësil e mautakum el aminu. Ne t'i lajnë të vdekurit, lani të vdekurit e juaj besnikët. Ato që njërës besnik. E kush është ma besnik se vet e vladi, se vet vlau, se vet i afrmi? Mund ndodhje që mos me të vdekurin. Mundet ju ka shtërëmbu krahi, ju ka shtërëmbu buza, ju ka shtërëmbu sit, ka kolu gjak, qka mos mund të ndodhje? Ne t'a lajnë ata që nuk ja zbulojnë. Sa i huj, valla, nesër, thotim, e i si i shkon, braj, kiamet i shkon, edhe mbromën herbes më paguten mirë. Subhanallah. Larja gjenazës është ibadet. Është ibadet larja gjenazës. Është farz. Është farz i kifaje. Pra ndaj këtë farz, është mirë, ta realizujem, ta bëjmë vetë. Ata që kanë mundësi, po ne kemi një problem. Edhi, ohoq, sa ne bëjmë. E kjo sa ne bëjmë është pak problem. Sa ne bëjmë. Sa ne bëjmë. E ka la babën të konë gjallë, ja ka mundësu zoti, po në tjetë edhe rasti i fundi që ta prekish trupin e babës, gjenazë të talash se, aj, mo i vdekur është, më katë frikish më prej vdekit, subhanallah. Andej, ka qenë duke e la, asaj që ka qitu i ka thonë një lafë të ramët, për atë vdekur, edhe duke e la, i në gjitë e dora për trupin. Allahu dhu gjelar, aj bënë që fardonë, a e edukon të pa edukumin në format të ndryshme. Edhe në gjitët dora për gjenazë, për lëkure. O, kure shë, i thirë familjen, hecë kënde, gjitë ka ndonë, që thënë gjitë ka ndonë, nuk shkepet dora. A, thënë, të presim dorën. Jo, mërë dorën ti me thëtë që presim lëkurën. Jo, thënë, lëkurën atë familjes. Jo, thënë, ne nuk e presim lëkurën e gjenazës. Me presim dorën tënde, ka diçka këtu. Jo lëkurën, jo dorën, ati, kada ka, ndalë, kur ka ulema, vëllai është, ati qënë një dytë tre vetë, i qënë të imam Maliku, kur i qënë të imam Maliku, ja të regojnë, rastin edhe pysen, cilën duhet të presin, a dorën asaj që ka la gjenazën, a për lëkurën e gjenazës, ka thonë asë njënë, aje, nuk shkepet, është në gjitë, lirohet, hajti, do të marrin një shkop gratë, edhe asaj që ka la gjenazë, që ju kanë gjitë dora, do t'i mshojnë 80 shkopi. Do t'a rehe. Fort. E mandej thot hajdi të unë. E din imam, subhanallah. Edhe marrin një shkop edhe i hinë. Derin 80 dora në gjitët, kur bojnë 80, lirohet. Amun jam. A ti shkojnë thënë, imam, qka u bo bre kjo? E thot, ajo gruja i ka bo shpifi, i ka fug i ftirakës. I ka gjujt i ftire, edhe Allahu e ka dënu, që mos të ndodhje dhe njëherë. Ke kujdes, ndaj të vdekurit, subhanallah. O vëllezër të dashur, ka ndodhë me një vend, së për i përmendi vendet, një musliman dietar, ka qeni dënuar 20 vjetë, prej kryetarit të shtetë, 20 vjetë. Kur i ka bo 17 vjetë burg, kryetari zullumqar ka ndru jetë. Ato që kanë qenë burë, këto matërit janë gëzu se ka vdeka i mavdicë. I kanë kalzu ati djetarit, ati të moshuarit, hoxës. I kanë thonë vdicë e i filanë. Ka thonë Allahi e boftë mërhamet, Allahi e faltë. Sibre ka thonë Allahi e faltë, atë të falje, të të burgosur, prej ati i thotë Allahu atë të falje. Pa po thotë, Allahu e faltë, o birë. Thotë nejmi të rëdhruar të themi o zotë fale, a që ka bënë zotë jeshtë punati. Ne jelëm Allahit, ama edukata neve në porosit të themi Allahumma arhamhu, Allahumma këfirlehu, o Zot fale më shiroa. Kjo është edukata jonë. Edhe aj që të ka burgos, ka vdek mu, edhe për atë bëndua. E tani që ka bënë Zotja ajeti, mëse malko, është ndalume të malkohet i vdekurit, të shahet i vdekurit, të akuzohet. Andaj i lirohet dora dhe kryhet këpun. Pra, është mirë, preferohet gjenazën të alojnë njërzit e afrën. Të falin njërzit e afrën. Shume, mu vinë pak shtu, më duhet pak të ndrojmë, o burra, nuk e ndrojmë fejen me këtë që themi. Asë me zhepin nuk e ndrojmë. Se nuk është me zhep, nuk është pa tjetër,
Kjo hoxha ta falje gjenazën. A be të nderi është kjetër. A më nëse mund ta falje djali gjenazën e babës. Po gjenazën, namazi gjenazës nuk ka be shumë filozofi. Subhana Allah, të gjithë e dim namazin e gjenazës. Marim të këbir edhe dim. Rekat nuk ka, ruqun nuk ka, seshde nuk ka. E falim gjenazën. Ja hoqë, se ne bëjmë. E kjo se ne bëjmë. Kësa imi tu i paguj tatim të randë. Subhana Allah. Të mësojnë njërzit. Andaj, mi, nuk thash unë e mëse falje hoqët. Edhe unë falje gjenazë edhe. Po, a mundet për gjalli të falje? Ma mirë është gjalli të falje. Ma mirë është vlaj të falje. Subhana Allah. Pra, e bin shpirtin në pranë trupit, e din kush e lan, e din kush e ban, e din çka flasin, e qënë të varret, deri, këto e disa rrëma, deri sa është gjenazja në dorë, në shofim në përraset e vdekis, e ndër nuk i dim dhe regula. Regula është preferohet, deri sa gjenazja është në dorë, tabuti, duhet me ndet në ka. Me të lëshumen e gjenazës e tabutit të varri në tokë, me të lëshumen, preferohet të gjithë të ullin. Nëse është mundësi e mullë, nëse ka borë, është ftof, glabë. Ama, nëse është mirë, kohë e mirë, vendi mirë, është mirë të ullen, ketë, edhe të largohen, ja bon gjitë, largohen pak. Ne të meren me nxjerrjen e gjenazës nga tabuti, me lëshumjen e gjenazës në tokë, me vumen e atin e drasave, ne të meret familje e ngusht, qërët malak. Kur ta bën gati ata, atëherë ti mund ta fronë. Ama i kini patën e që, ato të familje s'kanë këtë lëvizin, po largohu brëdo, largohu. Largohoni me malak, largohoni edhe rinjë ullën. Kur të fillojnë ata, atëherë, pas i vihen ato drasat, i thojmë ne ponica, preferohet, është mirë, është mustehab, njoni prej atyre që është prezent, t'i hudhje tre grushta, para se të fillojnë me kaci. I hudhën tre grushta. Bismillah, një, dy, tre. E pas taj fillojnë me hudhje në dheu. Kur jemi të varri, edhe mo vazhdojmë, që ta bëjmë varrin rafsh. Unë jam të folë, gjdo herë kër jam bërrim. Ka fillu pak të ndryshon, ama jo sa duhet. Cila është ajo? Varri nuk duhet tjese rafshë. E tash, pse javnojnë që to qirpichat mas, pse javnojnë ndi ka shpina, që ta kthejmë pak ka kiblja. Pa di cila është e mira? Prej kur të bëhet varri, të lihet kjo si shpat, që nazë në kratë të gjathë, shpina të mështetit para të pak gdhendur, të pak grupuar, edhe të kryet si jastik, edhe vem gjenaze në kratë të gjathë, se ne gjenaze në lomë kokshminës. Ja kemi hak, ja kemi borç, i kemi hindër hak se i kemi lomë kokshminës, ja hoq, ja kemi vu do të qërpit. Pa hajtë birtin herë që ashton, e ti veunë një 2-3 grutë ka ti, a të bosh rahat? Jo, valla, e pa edhe ajtë sështë rahat. Edhe ajtë nuk është rahat. Pra ndaj, mund kalon për shtypje. Duke qenë në Australi, çdo herë në përvoreza e përmendin. Në Australi, o vëllezër, në Melbourne, kishte vdek një plak, edhe ai plak u haxhia është afrua ti, kur e ka pa, varri nuk është rafsh, temësi si kur ne, ta pojmë rafsh. Varri, kështu stranë, shpat ti themi, te kryet ati, e kalon pak nal, e kanë shu gjenazën të mëm kible, as dhe qitër mrapa, as guras, as qita, as kur gjo, të mëm kible, në kratë gjakë. Ta më më kible. Edhe i plaki kure ka po probleme bon. Ma kanë bo varin si varin australion. Kur më thirën, kur shkova, kure pa. Orë hargjit. Po lebe se shumë mire pas kanë. Vallahi e pas kanë bo halisi duhet. Apo hështë ashtë ri rahat. Oke, u pajto. Kur bom me dalim, ata që i këshin pregadit varin, i këshin një zyra ti dvetën, një barak, edhe i thonë njonit, hestesh, hetë pyti këta, pse kanë bo kështu? Mla për shtypje, ha? Aj, kujtoj se unë jam kundra, kur më pa me uniform, ha, tha, ki sigurisht kritik, se dikush sigurisht ju ka thonë, pse keni bo kështu? Edhe aj, enzori një projekt, ati projektin, tamam, projekt, edhe tha që, projekti i qendrës islamike në ka ardhë që ta bëjmë varin në këtë formë, në Australi,
Edhe unë e thash vetë me vete, subhanallah, projekti islamik, si të bëhet vori muslimonit, pas kam rinë në Australi, tu të ne që 600 vjetë halaska. Ku e kemi për qatë projektin? Për bojë një brevla, ti bone, në të shofaj kjetëri, bone dhe ti, le vasijet, orgjën të një, ozi, varin më ma boni rafë. Mëso vini asë i grutë ka kashpina të më vritni. Po bënje që shtun praktik, edhe s'ka ke shumë filozofi, s'ka shumë pun. E, pas ta i thash, vjen ato drasat, hudhen tre grushta dhe, edhe tani mundet të gjithë me marë pjesë edhe me hudhë dhe, deri sa të bënë tamë. Edhe, pas ta i, ato që na jenë paracit, na jenë paracit dy gabime, apo dy bidate, edhe hetë se meru vesh se kush i bani këta. Në Shkupën në rëthin, në qytetet e në rëthin të Shkupit, nuk ka qenë zakon në vdekje me da pakut lëkumeve. Ska qenë zakon. Me i pyt njerëzit, cali hoqbe, Shkupi ka pas hoqala, Shkupi ka pas ulema, asë një nuk mund thote se filon e fendija ka thonë, jo pëse s'ka thonë, ose jo mërë s'ka thonë, po kush e qiti këto? Në një gjami për gjamiëve të Shkupit, e kishin qurë një familje gjenazën të gjamië. Para se ta falin gjenazën, ato mëzinët të to, ajde dë bëjmë qelime, dhe ja bëjmë një qelime, ati. E, ja bëjmë një qelime, qka bëjmë ato kanë pytë për jashtë? Qka bëjmë këta? Thojnë, vlau tuj, babës tuj, i bëjmë të spi. Jo be, a duhet me pagu? Ja bëjmë gjithë, të ta, në feje. A të vetë me pagu? Jo, jo, këtë e bëjnë në grasë, e kanë bëhë fise bilila. Aha, shko njonit i thënë, shko merë në dyqanë do lokum. Shko merë i do lokum, të vadajmë ti në gjemat. Kështu ka niski. Edhe shkojnë në të marin lokum, kur dalin në gjemat, i marin ka një kohë. Ta një e qitri, sa mire ka bon, une jo ka një lokum, ka një pako. Shko merë paketet, bum, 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 të gjamia, e në indoj. Po, o vlesër të dash. Ta shpi që është kjo. Ata shë njërzit matë nevojshëm për një paket lokum, anë kotë pejgamberit për një kokë hurë. Në kotë pejgamberit ka pasë nevoj, ka mujtë me thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur ka vdekë dikush, e shkobre për babën, merë dhe hurma, e qëtë të gjamija, kur ta falin gjenazën, në të marën ka një hurmë, nuk ka thonë. Nuk ka thonë, asë është praktikun në njëherë. Para do viteve, në Siri, e këshim pasë njës do trektarë, do të gjarë, e kishin njësë për rrës vdekje, të ndajnë fëmi i veshë e qera, t'i gëzën fëmi. Kur marin veshë të lemoja, repsisht një të gjumaja kanë kushtu asaj. Stop, ndani. Mos dajnë i shëqera për rrës vdekje. A më shfar ka të keqe? Disi e kimin, shfar ka të keqe? A di shfar ka të keqe? E para se pejgamberi se ka praktiku, pejgamberi s'ka thonë, e dyta, ju, a do një ti mëson një fëmi që të thonë, filoni ishtë i smunë, isha la vdes, do ham shëqera. Po fëmija në ta. Po pse ti nuk danë shëqera kur del baba prej spitali, kur baba është mirë, kur Zotit ka urdhënuar e vlat, ka dhuru e vlat, ka dhuru nip, mbes, daju fëmive më halës, që ka be, i ka lindin, mashallah, elhamdullah, ishallah edhe një qeter. Po ndalë shëqera, ndalë dhurata, pse be, i ka dalë baba prej spitali, se ka dalë nona prej spitali, elhamdullah, edhe njoni në spitali, ishallah del e dhajë. Kështu pra, subhanallah, pra e para që nuk është sunet islam, edhe e ka ndalu. Ai që e ka njësë o vlezër të dashë, që ka qitë për herë parë lëkun, si a kanë falë gjenazën babës, edhe kur kanë shku të varë, e djetë shishën që i marën ajo s'ka të lidhja, që a ju, i s'ka të bëjmë me fejë, ajo s'ka të bëjmë me fejë, ajo është një risi, një bidat, kur kur se di nuk që ka qitë. Mundet, nuk thonë, nuk garantoj, po e mba një mend për para kër i përcjelnin nuset, bijat, kër i përcjelnin atë kerin e stërpiknin me ujë. Kër i përcjelnin ushtarët, i stërpiknin qakat me ujë, i stërpiknin. Zërpi qasaj ka mbet, edhe kër ta përcjelnin të varët, ta stërpikin varën. Ska qëtër mëno, qëtër kuptim, ska fetarisht nuk eksiston. Por që është me keqe, se atë shishen që i kanë marë ujë, ka thonë ato mene një shishe, se atje duhet një shishe, e shprazën hoxha, që ishën si a veruan hoxha, e shprazën atë ujin, edhe ja vetë të kryet. Skop, skopivo. Të kryet, skop, skopivo. Pa atë shishën e ka marrë për të shpia. Një familje që ka përdorë skop, skopivo.
edhe që se kanë falë namazin gjenazës, kanë bledhë lëkum, tash ne, masatin në shkojmë. Pa ne aqato dhe ti ndjekim, ne aqato i kemi shembëtyra, nëse kemi pejgamberin sa më vasele, që se ka praktiku këta, edhe njoni, njona i vdikë, edhe kështë e qitë lëkume. Unë mba mend, kër i ka vdek baba, kam qenë prezent, kër i ka vdek baba, s'ka pas lëkume. Tash i ka vdek nona, pakut e lëkumit të gjamia. Edhe unë të vorët, thash, këtë vla unë e një njofë mirë, thash, kër i ka vdek baba, s'ka dojtë lëkume. Tash për nonën, ka dojtë lëkume. Thash, unë e pyjës para juve. O, dhe, të shkullim këto. Thash, e pyjës para juve. Pse për baba nuk dojtë lëkume? A nuk kishe? Apo nuk e dashtë e babën sa nonën? Njona për i dijave. A e ka huqë kritë, thash, e di pse, fol, e di qka. Atëhere s'ka kona detë, hoqë. E, që kjo po. Atëhere, di pse s'ka doa para 20 vjetëve, se s'ka kona detë. E tash ne bëjmë adet. Tash bëjmë adet. Pra këto adetë duhet mi shkullë, duhet mi ndalu. Unë e që ka thëtë, ju që ndëgjoni, edhe eventualisht dukush tjetër që ndëgjoni mandej, unë e kam la borgjën tem para Allahu dhu gjelat dhe kam thonë se kjo është e bidat edhe këtë duhet me ndalu, këtë duhet me shkull. E dini rastin e Hazreti Omerit, ka pas një drumu atje që ka bo pejgamberi beslidhje me sahabet, edhe në basi kanë dru jetë pejgamberi, ato sahabet kanë shku në dërhijat të drunit, kanë falë namaz, kanë lexu Kur'an, kanë fillu dal nga dal, ta shenëtërojnë drunit. E, të ki druni, po që ashtu kanë betë ato teqet, ato qeshma, ato guravinat që shkojnë njërzit, e, shkojnë me si përmendi ka të undët, shkojnë të teqa, gjemë, stakë fillula. Edhe kur kanë fillu të shkojnë në hjet drunit, i kanë thonë Hazreti Omerit, do sahabë, kanë thonë një emirën muminin, ta presëm qatë drunin ta presëm, se shkojnë njërzit ato do kaluen shirka jo, thot ta presëm. A zetë jo meri, a me jo merë ka që, thotë jo. Ja mirë e mominin këto të bindin, nuk është mirë, të presën, thotë jo. Jo me e prejë, duhet të shkullë. Jo, thotë me e prejë, po duhet të shkullë. Se nëse e prejë, e qëtë vastavë filisë për sëri, e qëka duhet me bo me e shkullë. Bidatë, të dhezër të dashë, duhet të shkullë. Të punë që në paracitë e neve, pa që në hiqë, duhet të hekin, të shkullin me kakrej, të ndalin. Mës paku, edhi shka duhet të bëni mës paku ju? Nëse ndodhë një ati dhe dojnë lëkume, mës merë. Mës merë. Ti nuk merë, aj nuk merë, aj nuk qa ka? E, po nuk marë vlasë, kjo nuk është e udhës. Okay. Pra, subhanallah, kemi pas në hoxalare, alhamdulillah. E pas taj bidati mëj madhë, në kundërshtim me porosin pejgamberike, shumë interesant është njërdit tonë e kanë një fjallë. Po qka ka të keqë? Po qka do të kese të keqe kur ti vjen në kundërshtim me porosin e pejgamberit sallallosim? Cila është ajo hu? Cila është? Pejgamberit sallallosim ka thonë, kur vdes dikush 3 dit dherin 7 dit, ka thonë, isna u li ali Gjafer ta amen, ka thonë, boni ushtim pregadit një disa dit, ka thonë, ule muaj prejnë 3 dherin 7, pregadit një ushtim asaj familje, se jonë të angazhu, janë të mërzitur, janë të hutum, kanë pas rras vdekje, e kanë rujtë smundin pelesa, janë lodhjen, edhe janë zonët, qoni, ju qoni ushtimat saj familjes. Ne jo, asaj mi që ushtim, po aj ka pregadit në restoran, ka porosit, me haje, me pije, me Coca-Cola, me pije, me asje, edhe shkojnë haqilerët, hoxalarët ati, edhe ngrihet tash një hoshtët, gjemat, ne mëndë sadakas, se unë personalisht kam kritiku dhe vazhdoj të kritikoj. Nuk është në regull me shku në restoran dhe vlo, nuk është fejes, nuk është darsëm, nuk është akika, nuk është subhanallah, vdekje. Në vend se qkojnë familja, prej të varri, të rinë pakatit, të luten, bëjnë istikfarë, si që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, istagfiru li e fikum, was elu lehu të thbit, fe inne hulane jusel, bëjnë istikfarë, lutni për dhikë një juaj, se tash meret në pytje, shkonit e shpia, mlini këtë familja, bëjnë dhikër, bëjnë dua, bëjnë istikfarë, për atë që e kini lonë në varë, juan varë e kini lonë në darësëm, këthin në restoran, po me ardhë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hajdurime, përhajt, a fejes, a martes, a qka, jo, i ka vdek nona filonit, o, gjarë, pa qa që paske këzua, a shumë paske këzua që i ka vdek nona bën banketa,
po banket është, nuk bëhet në vdekje. Oho, është po, ta që kanë këthi, oho, është po, ne mën sadakas. Ndalu. Ja, ja, mëse falsifiko fejnë. Se Allah dhu gjelar ka të reguit, kujtë është sadakaja. I në me sadakatu lill fukarave, lë mesakinve, fukarave, miskinve, bërshlive, uftarve, jetimave, smundërve, ju të konë sadakaja. Ju atyri që kanë ardhë me gjipa, me BMW, me pasata, a që to jenë për sadakaja. Hajtë jam ledhëm për të qëve, hajtë është bënë listën, thash, në Ramazan të jam ledhëm fitrat. Oshë në nëshmim, hajtë hojtë shkojtë hajë sadakaja. Mirë pa, subhanallah, i thash në onit, o vlajdashu, këto para që i ke lonë ti në restoran, pa lidhje, dikush ka pun, ka termin, ka angazhim, jo, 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 hec, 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 edhe i pimbarës dhe hinja të i, subhanallah, i thash në onit, o vlajdashu, që këto para, është mirë, ti që qesh një fukarasë, dy fukarave, shti në zarfë, të shpija, o vlajdashu, për shpijt babës, për shpijt nanës, thash, ma shumë, atëher kje se va, ndë gjoni, ku jemi ne? A di shka ishte përgjitë? O hoqë, unë e di se qashtu është ma mirë, a më se merë vesh kërkush. A, se merë vesh kërkush. Ato që ja qonë fukaras, nuk ka nevoj të qeshë në Facebook, se ja qova filonit për shpirt babës. Jo, jo, qoja për hirtë Allahot. Mësluj nuk e shef askush, se e shef Allahot dhe qëllam. Nëse e bën për Allahun, lumë baba edhe nona që i ke dhonat sadaka. A nëse e bën për të të lavdru, a, më e kishë bën i qitri, jo, jo, mishi si shkon bashkë. Ti ke bën për të të pa halkit, që kjo është? Gjezaja, shpërblimi është, që kjo? Kur e bën për të për halkit? A kur e bën për hirtë Allahut, atëhere, i vekti ka sevab dhe Allahu, inshallah, jo pranon atini që bën hajrat. E javlen musliman tonë të rëndë dhe t'i kthehen të vërtetës. E lusim Allahu dhu gjelal, ibadete që kemi bota në i pranon, edhe kjo natë që në kam betë, edhe kjo ditë që në kam betë, Allahu në dhash nësi që edhe ma tepër, Allahu të adhurojmë, e të vim bajrami me të mira, inshallah, e kulu ka u lihadha, o stagfirullahi li velekum, wa akhiru da'wana, en ilhamdulillahi, rabbil alemin, al-fatiha.